I nderuar deputet të Kuvendit të Republikës, i nderuar i kryetor Konjufca, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministrat të qeverisë, zonja dhe zotri, të dashur qytetar, të dielën e 24 shtatorit përjetuam një sulm agresor të bandave kriminale e terroriste të Serbisë, jo vetëm ndaj policisë së Kosovës, por ndaj shtetit e Republikës, rendit dhe sigurisë sonë. Sulmi i orkestruar i bandave të maskuara kriminale e terroriste, vrau zyrtarin tonë policor, rreshterin Afrim Bunjakun dhe plagosi një polic tjetër. Ishte ditë e rëndë për vendin tonë dhe mbar kombin tonë. Policisë së Kosovës do t'i mungoj një pjestari përkushtuar e isaj, ashtu si do t'i mungoj edhe familjes së ti e shoqërisën. Por vrasja e ti u këthyë në angazhim edhe më të shtuar në luftimin e bandave kriminale e terroriste dhe në fitore të betejes nga policia e Kosovës. Terroristët ose janë vrarë, ose janë arrestuar, ose janë në ndekje pasi që ikën. Afrim Bunjaku është heroi më i ri i Kosovës. I vetmi polic i cili u vra në këtë ballafaqim ishte ai që u vra në prit, në orën 3 të mëngjesit, kur ishte natë dhe errësirë. Ndërkaq që me të zbardhur drita, u po se qëfar do grupesh kriminale e terroriste nuk kanë kur farë shansa me policinë e Kosovës. Ata u vranë, u arrestuan, ose pëndiqen sepse janë në ikje. Të djelen në bojnës të zveçanit, kishte sulm terrorist dhe kriminal i cili cenoj integritetin territorial, suveranitetin shtetëror, dhe sigurin tonë kombëtare. Sulmuesit të cilët arritën të ikin, duhet të ekstradohen, duhet të dorëzohen në organet e Republikës Kosovës. Organizatat mbrojtja civile dhe brigada veriore duhet të shpallën organizatat terroriste edhe nga shtetet tona mike, partnere, aleate, ashtu si shbëri qeveria Republikës Kosovës në mbledhjen e saj me 29 qershor si vjet. Për këtë akt të agresionit ndaj Kosovës, Serbia duhet të sankcionohet e ndëshkohet ndërkombëtarisht. Nëse kalon e pandëshkuar, atëherë ajo do ta përsërisë krimin. Armatimi ushtarak dhe trajnimet luftarake që i kishin profesionistët sërb të cilët sulmuan në bojnës të zveçanit të djelen, janë që të gjitha nga Serbia dhe të freskta në kohë. Më lejoni të tregoj për përshkrimin cilësor të armatimit të konfiskuar në bojnëska. M-80 Zola është një sistem një përdorimshëm antitank i padrigjuar prodhimi Serbis. Prodhohet në fabrikën shtetërore Slobodan Serbi. Kjo armë përdoret kundra automjeteve të blinduara dhe fortifikimeve. Predha mund të penetroj qelikun deri në 30 cm e distanca efektive është deri në 250 m. Zastava M93 BGA mitraljoz 30 mm. Është armë automatike lansuese e granatave 30 mm-she prodhimi Serbis. Prodhohet në fabrikën shtetërore Zastava Arms në Kragujevac. Kjo armë përdoret kundër mjeteve të lehta të blinduara dhe ka distancë efektive deri në 1700 m. Mina kundër personale, kundër personave, përdoren kundër këmbësorisë dhe janë të dizajnuara të vrasin dhe dëmtojnë personelin gjatë lëvizjes në terren të caktuar. Predhët e mortajave, mina helzve 82 mm dhe 62 mm, janë predhët e standardit të vendeve të lindjes, ish vendeve socialiste,
nuk përdoren nga vendet e NATO-s, mortoja si armë konsiderohet armë artillerie dhe përdoret për goditje në distancat e largëta 5-8 km. Eksploziv plastik, tritol dhe dinamit, që përdoret për shkatrimin e urave dhe infrastrukturës, gjithashtu përdoret për punimin e mjeteve të ndryshme shpërthyese për shkatrimin e personelit dhe mjeteve të blinduara. Tromblon për pushk M70, tromblonet janë granat shpërthyese që vendoset normën automatike serbe M70, që ka synim goditjen e trupave të këmbësërisë personelit. Zastava M84 mitraloz është armë këmbësërisë për eliminimin e personelit në distancë dhe mbulimin e trupave me armë të lehta. Kjo armë, pra zastava M84, është prodhimi Serbisë, prodhohet në fabrikën shtetërore Zastava Arms në Kragujevc, ka qitje efektive deri 1000 metra. Zastava M70 është varianti serbi AK-47. Është armë automatike individuale prodhimi Serbisë, prodhohet në fabrikën shtetërore Zastava Arms në Kragujevc. Ky M70 përdoret për azgjësimin e personelit dhe ka distancë efektive të qitjes deri në 410 metra. Zastava M76 Sniper, po ashtu i konfiskuar, është armë gjysmë automatike për qitje në distancë të largëta, sërish prodhimi Serbisë, sërish nga fabrika shtetërore e tyre Zastava Arms në Kragujevc. Kjo armë ka efekt qitje deri në distancë 800 metra dhe përdoret për eliminimin e caqeve në distancë të largëta. Granatat e dorës M75, armë individuale që përdoret kundër personelit jashtë dhe brenda objekteve, dronët që janë fluturake pa pilot, që përdoren për vëzhgim dhe gjithashtu për sulme luftarake, shumë revole Zastava M70 që përdoret si armë individuale për mbrojtje, kjo armë me shurdhues përdoret për atentate, dhe pajisje të tjera si dylbi, uniforma, çanta ushtarake, harta, telefon, municionet të ndryshme, kamera, antiplumb, mjetet punës si telefona, detonator, shurdhues që gjithmonë kanë bëjmë për eksplozivet që shpërthejnë, të cilat paraqesin pajisje individuale dhe ekipore të grupit terrorist e kriminal që shërbejnë zakonisht për aktivitete ushtarake. Me fjalë tjera, i gjithë ky armatim i konfiskuar është prodhimi Serbisë, erdhi nga Serbia dhe ishte armatim aq i madh për nga lloji dhe sasia për një ushtri të tërë. Prandaj fajësimi i Serbisë është i paevitueshëm, i pashmangshëm, madje edhe për ata që nuk duan të shohin e të dëgjojnë. Është e rëndësishme me këtë rast të theksohet që bëhet fjalë për një bandë kriminale dhe terroriste e cila nuk ishte bandë kontrabandës dhe as qytetarë që i kanë kapur armët, por profesionist me trajnime luftarake dhe me sëpaku llojet e armatimeve që i përmenda këtu para jush e që e kanë origjinën nga Serbia. Serbia ua dha pajisjet ushtarake, ua kreu trajnimet luftarake dhe gjithashtu qëllimet politike e mbështetjen logjistike. Por ne të gjithë dimë së bashku se kjo nuk ka filluar të djelin në 24 shtatorit. Në Leposavić na i kanë rëmbyer 3 polic me 14 qershor. Kemi konfiskuar sasit mëdha të armatimit në Zveçan edhe me 23 qershor në një automjet me targat Beogradit që ishte pron e hekurudhave Serbis, edhe në një shtëpi në Zveçan sërish me 5 shtator. E para kësaj, kishim 3 javë të 16 barrikadave në dhjetor të vitit kaluar, sulme me 26 dhe 29 maj të këti vitin Zveçan, që lanë me vjetra ushtarë të këforit, polisë të Kosovës e gazetarë të medjave të plagosur e të lënduar. E gjithë kjo tregon se kishim një kronik të paralajmruar të vrasjes së heroit ton Afrim Bunjaku me 24 shtator. Me këtë rast falenderojmë të gjitha shtetet që e dënuan ashpër këtë sulm terrorist e kriminal në bojnës të Zveçanit si pasoje aktit agresiv të Serbisë dhe për mbështetjen që ato na e kanë dhënë neve. Falenderoj edhe të gjithë qytetarët e Republikës
për solidaritetin me policinë e Kosovës, me institucionet tona të shtetit. Ju falenderoj edhe juve, deputet të nderuar të kuvendit, për kontributin tuaj duke qëndruar pranë qytetarve dhe me qëndrime të qarta dënuese ndaj Serbisë në këto momente teje të vështira, por edhe të rëndësishme për Republikën tonë dhe të ardhmen tonë. Lufta kundër krimit e terrorit të sponsoruar nga Serbia vazhdon dhe ajo do të përfundoj do e mos me fitoren e shtetit tonë të pavarur, Republikës të Kosovës, vlerave dhe interesave të saj, të qytetarëve të saj, të gjitha komuniteteve të saj, pa dallim. Ju faleminderit e lavdi Afrim Bunjakut.